qytetarët urdhruan të rrinë në shtëpi dhe bizneset të mbyllen, por nuk u mor asnjë mas që ata të mbështeteshin financiarisht për këtë sakrificë. Disa hapa gjysmak dhe me shumë vonesë që u shpallën, ende sot e kësaj dite nuk janë zbatuar dhe njerëzit nuk i kanë marrë akoma lekët e tyre. Sot duhet shpërndaje paketa e dytë e ndihmës, por dhe ky ishte vetëm një premtim tjetër bosh. Qytetarët që tani ju duhet paguajnë faturat e rritura të dritave e të ujit, janë ende sot pa asnjë të ardhur. Bizneset po mbyllin mijëra vende pune, sepse nuk kanë asnjë mbështetje. Masat që janë marrë në ndihmë të njerëzve dhe ekipeve shëndetësore janë të vonuara dhe të pamjaftueshme. Kështu u neglizhuan masat për sigurimin në kohë të mjeteve të nevojshme shëndetësore dhe pastaj me pretekstin e urgjencës u bën tendera sekret dhe korruptiv. Këto 5 javë janë rënduar shkeljet ligjore dhe kushtetuese me urdhra që vijnë nga Facebooku, ku kryeministri ka marrë përsipër të gjitha funksionet në shtet, nga polici te doktori. Shqiptarët kanë paguar në qeverisjen Rama taksa, aksiza dhe tarifa ndër më të lartat. Sot këto taksa duhet t'ju shkojnë në ndihmë atyre. Njerëzit nuk kërkojnë lëmosh. Në këtë kohë emergjence kombëtare, atyre ju takon të marrin ndihmën financiare nga buxheti i shtetit. Parat janë, por Rama zgjedh që ato të shkojnë për tendera korruptiv dhe për koncesione, dhe jo për qytetarët. Njerëzit duhet marrin me njëherë ndihmën financiare që ju takon. Bizneset duhet mbështeten, që të mos falimentojnë, e të mos detyrohen të largojnë njerëzit nga puna. Ekonomia duhet ndihmohet me të gjitha mënyrat që të mos bjerë në humnerë. Duhet të rriten urgjentisht testimet si garancia e vetme për të ecur përpara të sigurt. Sa më shumë vonohen këto masa, sa më shumë vonohet mbështetja financiare për qytetarët dhe bizneset, aq më shumë thellohet kriza dhe papunësia. Koha nuk pret. Ishte ky pra mesazhi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, drejtuar qytetarëve.